نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد تندروار جماعة لي Sot do të përmend me një veçori, një cilësi të veçantë që e ka veç besimtari, veç mu'mini. Sot kontrolloje veten dhe këshir, nëse mundesh me gjetë veten në këtë veçori dhe specifik që e ka mu'mini. Këshir e veten aje këto. Në hadithe që e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min." In amruhu kullahu khair. Thot është për tu habit me punën e mu'minit. Thot po habitna edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot po habitna. Po çuditëm me punën e mu'minit. Thot krejt gjendja e tij, këtë punë e tij është hajr. Kat sillet ai fiton. Kat sillet ai është fitimtar. Thot edhe kjo ndodh veç me mu'minin. Kjo çudi, kjo habi, veç te mu'mini është, nuk jo është tjetër kush. Ama këshirin një hadithin, thot mu'min, nuk thot muslim. Muslim me letër njoftime plot. Mu'mina hakikat, a ta shof me vetën, a gjindem i këto. Këshirin ishtë ta shveten, kretë këtë sprov, a emi nga qëtona. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam in asabathu sarra shakar. Thot nëse e godet ndonjë gëzim, i vjen ndonjë e mirë, ndonjë hajrat, e falenderon Allahun. Fa kana khairan lahu. Edhe fiton besimtari. Edhe i vjen e mira. Ki veç pse thot elhamdulillah shiqur Zotit, hala më tepër fiton. Fiton në të mirë, fiton kur është rahat, fiton kur ka pasuri, fiton kur ka liri. Edhe kjo e falendron Allahun, Allahu edhe njerë e shpërblen. Pas të thëtë Allahu, thëtë për nga mbejri s.a.s. Wa in asabethu dharra, sabër, fe kene khaira lehu. E nëse i vjen në isprof, ki bën sabër, të të qyqyra për për Zotit. A muj me nalë në këtë, së muj me nalë këtë. A ka ardhë me izën të Zotit? Ka ardhë me izën të Zotit. Po i nisha unë që të mujt e kalume se kjo a është pi dorës njerit, a është sprovë prej Allahot, një qënë më abete. O gjëmatje, o mu'minat e mi, nuk ka kur gjotë që ka ndodhë në këtë botë pa izën të Rabbul Aleminit. Pa thona i kun nuk mundët mu bo. Pa thona ai bahu nuk mundet mu bo, krejt dynjoja mu qënë kom. Gjithnatët gjithë ditë ne të bëjnë dë një shera të ne të planifikojnë. Pa dhonë izën Rabbul Alemini, së mundet me bo vakia jo. A kuptojmë këtë njëre për gjithmonë mirë. E thonë simtari o kështu edhe kër i vjen një sprov, një keqe. Që sprov, qka do ma sprov? Sprov një vadet kemi. A? Sprov një vadet kemi. Sprov në pasuri kemi. Sprovë në liri kemi, jetoj me orë policore. Sprovë në lëvizje kemi, sprovë në vizitën e farefisit kemi, besa kemi sprovë edhe në shëndet, kemi dheze dhe motra tona, të mund që janë gjendjet kritike dhe të rëzikshme, i di me emra me mbi emra, që lusim Allahun, Allahu të shëron. Kemi sprovë edhe në shëndet, po mirë, qka do bëjmë na? Do bëjmë sikur këtë dënjoja, dhe lujmë menç, jo, kina me vojë sabër, kina me thonu Allah, qka të që është ti, na e mi razi me kaderin tëndë. E këtu besimtari apet fiton. Edhe këtu fiton veç mu'mini, tjertë nuk fitojnë këtu. Thënë karë një keqë, qka me vojë? Lujnë menç njerëzit. Sa njerëz kërkojnë mjekim, pësi qik, shkaku i këtyre të lashëve disa mujorë, që besimtari qka vanë? Elhamdullat, caktimi Zotit. Nuk mujna mi hikë saj. Nuk mujna me bone me e tu në vitin 2019, se në këse pas
kohën, vitin. 2020 jemi. 2020 që do të shënohet me një telashe, me një sprov, që i ka pas njerëzimit të ndryshme çdo vjet, si vjet e ka COVID-19. Elhamdulillah do të themi dhe do të bëjmë sabër me dëshmu se na jemi mu'mina. Se na jemi besimtar, se na i kemi bëzon bes Allahut Azza wa Jall. Allahun Azza wa Jall e lusim që të na ban besimtar hakikat. Që edhe kur jemi rahat, themi elhamdulillah, pi Zotit shqyqir. Por edhe kur jemi në zor, edhe kur jemi në vështirësi, edhe kur kemi sprova, për sërina du të me thonën elhamdulillah, qka të vjen pi Zotit, elhamdulillah, shqyqir pi Zotit kena me thonë. Aho që është të gjemë besimtar. Na musliman gjithë një, qka u dashka me thonën, hajde me një zot, elhamdulillah. Po vlezër le të shtonë gjamia, elhamdulillah kena me thonën, gjithë një. Në të mirë, në të keqë, në sprovë, në rahati, në fukarallëke, në pasuni, në shtrëngim, në letësim, në smundje dhe shëndet, gjithë një, kina me thonën, elhamdulillah, Allahu Ekber, kështu është halli i besimtarit, gjithë një thot, elhamdulillah, edhe në gjitha situatat, veç fiton. Allahu në lusë, që gjithë dhe neve të nabën fitimtar, e të nashpërblen në gjitha sprovat dhe të lashet që i kemi pasë. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Dy lajmërime të rëndësishme. E para është namazi i sabahit. Xhamati duhet të falë në shtëpitë e veta. Namazi bajramit do të falet në ora 5:46 minuta. Ju bëjmë rigjat xhamatin ndershëm që namazin e sabajt ta falni në shtëpitë juaja në 5:46 minuta me qenë të gatshëm në xhami. Merrni maska me vete, merrni sejadë me vete, sikurse e dim në arrendën. O vëllezërit e mi. Çaj sabër juve që e tregut që një afë, gjumon e kalume, këtë gjumon, që sot jeni të tregu ju kështo. A i dini more vlezër që a kini bojo? Ja kini zbarë ftyrën krejtëve muslimanve të Macedonisë. Krejtëve muslimanve të botës. Na e dëshmum me vite që na e nxesë një etiketë, se na jemi kështu, na jemi ashtu, ne tregum me këtë sjede, me këtë veprim, se jemi popull i civilizum. Na jemi popull që kemi disciplinë, edhe faqe bardhe kina lipe dhe bajromin me falë. Se kjo kimi thonë, na e dëshmum që e kamerat e juve, shtash ju thash kamerave, thash që e në qizojni, hini mrejna në gjami, shkojni mas, në gjathë, majtë, kontrolojni, ku dojni. Se këto musliman janë të disciplinum, janë të civilizum. Edhe ju thash që këta e meritojnë me falë bajromin. Edhe zdu të mishu kërkuj mendja mos milon këto burat mirë, këta njerëz të kulturuar mos me fal bajrame, se këta din me majt edhe distancë, edhe mask, din edhe me lutë Allahun, edhe mos me bëhë damaskujt. Zoti i madh, ju shpërblef si qdina i mës miri për të këtë kulturë, për këtë respekt që ja kini bo islamit, s'ma kini bo mu, islamit ja kini bo këtë respekt, dinin Allahot e kini ngrit lartë. Këtë bota kër i ka pa fotografit e gjamis i Sabeu dhe gjamive tjera, ka thonë këshirë në muslimantë, sa të martë vesht janë. Kjo të regonë se na imi të martë vesht. Neve këtë dhe na gjek zemë nëse së në gjitë minësaf. Atu ne di, mu ma shumë ti më gjek. Ama, ashtu është situatën, ne kimi thonë, tamam, që kina me bo sabër dheri se të kaloj kjo. Zotë i madhë ju shpërbleft, e Allahu në mëcof, sa më shpejt me i kalu këtë halë e këtë të lashë. Dhe e fundit, gjëmatin dërqëm, që 3 muaj e tepër, gjamia, thret e zanë. Ju thret në gjami, imamat, muezinat, hatibat, këtu kanë qenë. Dhe gjamia ka qenë funksionale, ki Ramazan, na shkoj ku me akhoxhe, ku pa akhoxhe, si do një thoni. Në këtë gjami, që 3 muaj janë bo argjime sa të doni, dhe do t'ju kësha lutë në dolje të gjamis, me mundësit e juaja, të ndihmoni gjamin e Isabeot. Është fundi i Ramazanit, dhe do t'ju kësha lutë me mundësit e juaja pa ngushtu asë kënd, por me mundësit për sëri për thamë që të dëshmojmë se na përkujdesimi për njëri tjetrin,
për kujdesme na si xhami për xhamatin, na si xhallar për xhamatin, por edhe ju si xhamat me dëshmu veten si xhamatli se për kujdeseni për xhamin dhe imamat e juf. Zoti na bashkof gjithëve në xhennet, walhamdulillahi rabbil alamin. Mos haroni se sot është dita e xhumës dhe sot është shumë sevap me dërgu salavatet dhe selamet mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam me salavatet dhe selamet më të njohura. Allahumme salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. أَقِمِ الصَّلَاةَ.